Ama çuna. Çıkayım. Çadına bonus al, çadına katı onu. Okey. Të që këtu kemi strukturën të tamë dhe kemi fut në alkoli. Nga alkoli, kalem në ujë në distilum, ta pastra mirë mirë. Pastaj e kalem prapë të ujë pastra dhe vaska. Dhe të bëjmë ngjyrë të verdhë. Tash do bëjmë një eksperiment. Shohim nëse arrim ta bëjmë me dy ngjyra. Heqim tyllin dhe